Danela Arsovska sulmoi Ganiun për ndërtimet ilegale, ai ja ktheu me mbeturina. Republika e Maqedonisë së Veriut po tretet për 3 muaj, 3.500 lindje dhe 5.400 vdekje. Problemet në shkollën e Norovës Mickoski do të zgjidhin problemin, por thot se fajtor janë edhe prindërit. Të punësuarit në inspektoratin e gjuhëve që 5 muaj janë pa rroga. Përshëndetje, shikues të nderuar, jemi me lajmet në televizionin Shenja për plasjet dhe akuzat mes kryetares së qytetit të Shkupit Danela Arsovska dhe kryetarit të komunës së Çajirit kanë vazhduar edhe natën. Kryetari i Çajirit Visar Ganiu shkarkoi në mesnatë një kamion me mbeturina para zyreve të kryetares së Shkupit. Arsovska, e cila arriti te zyrat pak minuta pas largimit të Ganiut, tha se ai është i friksuar nga falsifikimet që ka bërë gjatë legalizimit të objekteve ndaj ikën. Tragji, komedia u zhvillua pak minuta para mesnate për të vazhduar edhe gjatë ditës me kyçjen e aktorëve të tjerë. Vazhdon seria e përplasjeve për Çajirin e pastër ose të ndotur. Pak orë para mesnatës, kreu i komunës së Çajirit Visar Ganiu, i shoqëruar nga një grup qytetarësh dhe zyrtarësh, kanë mbledhur një kamion mbeturina nga çarshia e vjetër dhe nga aty në këmbë marshuan drejt objektit të qytetit të Shkupit. Prapa grupit të qytetarëve që udhëhiqej nga Ganiu ishte kamioni me mbeturina që ishte përcaktuar që të derdhet para hyrjes kryesore në qytetin e Shkupit. Me të arritur para hyrjes kryesore të zyrave të qytetit të Shkupit, qytetarët i jepnin instruksionet e fundit kamionit se ku duhet t'i hedhë mbeturinat. E gjithë kjo situatë monitorohej nga kreu i komunës së Çajirit Visar Ganiu, i cili më pas tha se me këtë veprim i dëshmuan Danela Arsovskës se si është të jetosh me mbeturina përreth. Në deklaratën e tij para mediave në orët e vona, Ganiu tha se druan se në Çajir nga papastërtia e shkaktuar nga higjiena komunale do të paraqitet epidemi. Mohoi akuzat se Komuna e Çajirit i detyrohet financiarisht higjienës komunale. Thot se qytetarët e Çajirit momentalisht janë lënë në harres dhe jetojnë si në kohën e komunizmit, kur ishin qytetarë të dorës së dytë dhe nuk merreshin parasysh. Për këtë arsye ne na u blloku që ndrislla ta çojmë mbeturinën, na u blloku ta grumbullojmë. Gjitha format që i ofruan bashkëpunim qytetit Shkupit na bllokoi, kështu që ne u detyruam me qytetarët sot ta grumbullojmë çarshinë e vjetër mbeturinat dhe t'i sjellim këtu që nesër zonja Arsovska para derës vet ta shohë se si është jetohet me mbeturina. Pavarësisht se po afrohej mesnata, vendi nuk mbeti bosh gjatë, sepse me të shkuar Visar Ganiu, aty erdhi e para e qytetit të Shkupit Danela Arsovska dhe grupi i saj. Arsovska tha se Ganiu po gënjen kur thot se nuk i detyrohet higjienës komunale. Duke i komentuar këto veprime, e para e qytetit të Shkupit tha se Visar Ganiu është i friksuar nga dokumentet që ajo posedon për ndërtimet pa leje që janë bërë në komunën e Çajirit, e të cilat Visar Ganiu në mënyrë të paligjshme i ka legalizuar. Pse nuk prite që të vi, unë po ti të boj dokumentet për të prezentuar falsifikimet e tua, kurse ti po ik. Saktësisht vetëm 3 minuta që ndrove. Iku në këmbë përmes parkut kur dëgjoj se unë po vi. Nuk di çfarë të them më tepër, vetëm më vjen mirë që sonte dëshmove se çfarë njeriu je. Po të ishe burr, do prisje që të vi dhe të tregoj edhe ty dokumentet të cilat i kemi dëshmi kundër teje. Nga përplasja mes dy taboreve, i dëmtuar mbeti shoferi që drejtonte kamionin, i cili u ndan nga policia për identifikim, dhe sipas informacioneve jo zyrtare i është konfiskuar edhe mjeti për shkak të mungesës së licencave adekuate për transport të mbeturinave. Zëvendës kryeministri Izzet Mexhiti dhe kryetari i komunës së Çajirit Visar Ganiu kanë paralajmëruar padi për kryetarin e qytetit të Shkupit Danela Arsovska. Sipas tyre, pas Arsovskës qëndron BDI-ja.
Zëvendës kryeministri Izet Meçiti ka paralajmëruar padi penale ndaj kryetarës së qytetit të Shkupit Daniela Arsovska për akuzat e saj ndaj komunës së Çajirit, të cilat sipas Meçitit janë të pabaza dhe të pavërteta. Meçiti thotë se veprimet e Arsovskës janë tentim i BDI-s për destabilizim të vendit përmes komunave. Zëvendës kryeministri Meçiti ka thënë se burrat e BDI-s po fqihen pas Daniela Arsovskës. Pra problemi është dështoj edhe plani i parafundit i Zotit Ahmeti me Karavari, sepse Zoti Ahmeti tha që do të dalë në rrugë dhe nuk do të prehet, po si duket rrugën burrat e BDI-s ja kanë lënë Daniela Arsovskës dhe Levicës. Prandaj kjo është një strategji e fundit e Ahmetit për destabilizim të vendit, kësaj radhe nëpërmjet komunave dhe fatkeqësisht pra në bashkëpunim me Levicën dhe me Daniela Arsovskën. Unë më vjen keq për Danielën se është bo instrument i blerimit. Mirë që ka dalë qërë, mirë është të shohme edhe në Saraj, të shohme ndërtimet e egra, mirë është të shohme ndërmarrjet publike që janë para bankrotit, mirë është të shohme. Padi kundër Arsovskës ka paralajmëruar edhe vetë kreu i Çajirit Visar Ganiu, i cili tha se pas veprimeve të kryetarës së Shkupit qëndrojnë Bujar Osmani e Blerim Bexheti. Sipas Ganiut, të gjitha pohimet e Arsovskës janë të paqëndrueshme. Duke folur për ndërtimet pa leje, Ganiu tha se Çajiri në nivel të qytetit është në mesin e qyteteve me më pak ndërtime pa leje, kurse në nivel të shtetit, sipas Ganiut, janë mbi 130.000 objekte që presin të legalizohen. Thotë se në komunën e Çajirit aktualisht 13.000 objekte presin dritë të gjelbërt për legalizim. Gjatë këtyre paraqitjeve të zonjës Arsovska ka pasur shumë jo të vërteta. Edhe ato jo të vërteta ne do i paraqesim në organet kompetente dhe do të ketë proces gjyqësor. Nuk mund dhe ajo të më quan mua njeri kriminal. Lufta mes Ganiut dhe Arsovskës ka filluar javë më parë, kur i pari i Çajirit tha se Shkupi dhe higjiena komunale po e neglizhojnë Çajirin, kurse Arsovska ju kundërpërgjigj duke akuzuar për ndërtime pa leje dhe për legalizime të palishme. E gjithë ngjarja kulmoi mbrëm kur Ganiu dhe një pjesë e qytetarëve në mesnat hodhën mbeturina në hyrjen kryesore të zyrave të Arsovskës. E kjo e fundit e akuzoi duke i thënë se është kriminal dhe është duke u friksuar nga drejtësia. Maqedonia e Veriut po tretet nga dita në ditë. Të dhënat e entit shtetëror të statistikave tregojnë se numri i vdekjeve është shumë i lartë sesa numri i lindjeve. Për 3 muaj në Republikën e Maqedonisë së Veriut kanë lindur 3.526 foshnja dhe kanë vdekur 5.398 persona. Numri i lindjeve në Maqedoninë e Veriut ulet nga viti në vit, ndërsa numri i të vdekurve rritet nga viti në vit. Enti shtetëror i statistikave ka njoftuar se në 3 mujorin e parë të vitit 2025, numri i lindjeve të foshnjave ishte 3.526, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2024, është ulur me 2.9%. Sipas të dhënave të entit, numri i vdekjeve në 3 mujorin e parë të vitit 2025 është rritur me 3.8%, krahasuar me të njëjtin 3 mujor të vitit 2024 dhe arriti në 5.398 persona, nga të cilët 15 ishin foshnja. Rritja natyrore është negative dhe arrin në minus 1.872, që do të thotë se numri i të lindurve është më i ulët se numri i të vdekurve me po aq persona. Po ashtu, nga enti shtetëror i statistikave informuan se në këtë 3 mujor të vitit u lidhën 1.846 martesa dhe numri i tyre ul me 25.8%, krahasuar me të njëjtin periudhë të vitit 2024. U regjistruan 465 divorce që përbën një rënje prej 22.1%, krahasuar me të njëjtin periudhë të vitit 2024. Alianca për shqiptarët ka adresuar sot edhe në seancën për pyetje deputetësh problemin me shkollën në fshatin Norov të Krushevës. Deputetja Ilire Dauti ka kërkuar nga kryeministri që të merret me zgjidhjen e këtij problemi. Kryeministri nga ana tjetër u zotua për tejkalim të problematikës, megjithatë ai akuzoi se prindërit janë përgjegjës për iniciativën që të ndërtojnë objekt pa leje. Problemi i shkollës së fshatit Norov të Krushevës ka marrë sot vëmendjen edhe në kuvent. Deputeti i Aleancës për shqiptarët Ilire Dauti gjatë seancës për pyetje të deputetëve kërkoi angazhimin e pushtetit qendror për zgjidhjen e problemit. Ajo duke ju drejtuar kryeministrit Hristian Mickoski, tha se nxënësit shqiptar atje me vite të tëra po përballen me mungesë të kushteve elementare për ndjekjen e mësimit dhe janë lënë në harres. Kryeministri premtoi se personalisht do të shkojë të vizitoj prindërit e nxënësve atje dhe
dhe u zotua që ky problem të tejkalohet pa u politizuar, megjithatë tha se zgjidhja duhet të jetë në kuadër të ligjeve. Por ajo që është situatë faktike atje është si në vijim, përgjegjëse është komuna, por përgjegjës janë edhe ata të cilët me donacionet vendosën që në një parcel të paregulluar ligjore dhe të paregulluar urbanistike, pavarësisht se ata kanë thënë se ky objekt do të jetë për kryerjen e veprimtarisë arsimore, ka ligjin në shtet, deputetet Auti, dhe duhet t'i respektojmë. Unë juftoj që së bashku të shkojmë në Norov, të marrim me vete ligjin për planifikim urbanistik, ligjin për tokë ndërtimore, ligjin për ndërtim dhe kushtetutën, të gjejmë parcel dhe të bëjmë diçka për këta fëmijë. Ndërkaq deputetja Dauti ka replikuar kryeministrit duke thënë se fokusi duhet të jetë në shkaqe që detyruan prindërit që të ndërtojnë objekt shkollor me vetë iniciativë. Përmendet iniciativën e prindve, megjithatë konteksti si e përmendet padyshim që nuk më pëlqen, sepse nuk ka prind i cili zgjohet mëngjes dhe thotë ta ndërtoj unë një shkollë kështu për pikën e qejfit. Sepse gjithë prindët që i kanë të siguruar kushtet normale dhe dinjitose për fëmijët e vet, ata janë të angazhuar për ndjekjen e fëmijëve në tjera aspekte, mirë po jo për ndërtuar objektin e shkollës. Kështu që asnjëherë nuk duhet të largohemi nga arsyeja që i ka detyruar ata prindër që të marrin iniciativën për të ndërtuar objekt, sepse kanë pasur objektin i cili e theksova më herët është i vjetër 75 vjeçar dhe i ndërtuar me gur dhe me balë që besoj që nuk i ngjan as kohës as vendit. Kujdojmë se banorët e fshatit Norov në vitin 2024 me vetë iniciativë filluan ndërtimin e objektit shkollor në këtë fshat, pasi objekti i vjetër nuk plotësonte kushtet për mësim. Megjithatë, inspektorati ka ndaluar punimet sepse objekti nuk posedon leje ndërtimi. Kjo situatë ka bërë që nxënësit e këtij fshati të bojkotojnë mësimin në shenjë proteste. Me 68 vota pro dhe 16 kundër, Trajko Slavevski vëmëro të pëmënes u zgjoll guvernatori i ri i Bankës Popullore të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Slavevski pason Anita Bezhovska-Angelovskën, eksperte pa përkatësi politike, si që kërkohet nga ligji për Bankën Popullore të Republikës së Maqedonisë së Veriut për pozicionin e guvernatorit. Ai është antar i Komitetit Ekzekutiv të VMRO DPMN-s dhe vjen nga pozicioni i kryetarit të Këshillit të qytetit të Shkupit. Ai ishte ministri i financave në qeverinë e Nikola Gruevskit. Me zgjedhjen e Slavevskit për guvernator u partizua edhe një nga institucionet më të rëndësishme në vend. Slavevski është propozim i presidentës Gordana Siljanovska-Davkova. Ligji për PPVR-n përcakton që guvernatori nuk duhet të jetë antar i një partije politike. Në garën për guvernator në Bankën Popullore të Maqedonisë së Veriut ishin edhe 4 emra tjerë: Zoran Stravrevski, Anita Angelovska-Bezhovska, Maja Kadievska, Bojanović dhe Borçe Trenovski. Shtatën 17 të punësuar në inspektoratin për përdorimin e gjuhëve nuk kanë marrë rrogë që 5 muaj. Ata kërkojnë që kryeministri i qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut në koordinim me ministrin e financave, me ministrin e drejtësisë dhe me kryetarin e kuvendit të gjejnë mundësinë ligjore për shlyerjen e rrogave të prapambetura. 17 të punësuar në inspektoratin për përdorimin e gjuhëve nuk kanë marrë rrogë që 5 muaj. Për këtë, ata janë detyruar të mbajnë një konferencë për media për të njoftuar opinionin dhe institucionet përkatëse. Fitim Ramadani, i punësuar në inspektorat si inspektor i lartë, foli në emër të 17 kolegëve të tij, që i përkasin pothuajse të gjitha etnive që jetojnë në Maqedoninë e Veriut, duke përfshirë shqiptar, maqedonasë, turq e tjerë. Ramadani tha se mosmarrja e pagave për gati gjysmë viti nuk ka shkaktuar vetëm gjendje të rëndë sociale, por me këtë ai tha se shkelen të drejtat e njeriut të garantuara me kushtetut. Edhe pse ekziston kjo e drejtë e garantuar me kushtetut, ne gjysmë viti nuk kemi marrë kompensim për punët tona. Përveç kësaj, kemi mbetur edhe pasigurim shëndetësor dhe pensionar, e cila edhe më tej e keson sigurin tonë dhe të familjeve tona. Kjo gjendje na shpije në një pasiguri sociale, në luftë ekzistenciale, si dhe në zhvlerësim absolut të punës dhe dinjitetit të nënpunësit. Megjithatë, ata theksojnë se i kanë njoftuar të gjitha institucionet përkatëse për gjendjen e tyre dhe deri më sot nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Po ashtu, kërkojmë që kryeministri i qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, në koordinim me ministrin e financave,
me Ministrin e Drejtësisë, si dhe me Kryetarin e Kuvendit, të gjejnë mundësi ligjore për shlirjen e rrogave të prapambetura të nënpunësve të Inspektoratit të Përdorimit të Gjuhëve. Nëse nuk zgjidhet kjo çështje, të punësuarit nuk e mohojnë edhe të dalin në protesta, ndërkaq shtojnë se edhe përkundër të gjithë kësaj situate, ata shkojnë çdo ditë në punë. Drejtori i Drejtorisë për zbatimin e sanksioneve Aleksandar Pandov shpreson që gjykimi për rastin e Koçanit të zhvillohet në sallën e digitalizuar në Idrizov sallë, kjo që ka 3 vjet që pret. Pandov njoftoi se deri në fund të vitit ose në fillim të vitit të ardhshëm do të fillojë ndërtimi i fazës së 2 të burgut të Idrizovës. Drejtori i Drejtorisë për zbatimin e sanksioneve Aleksandar Pandov apeloi që gjykimet për raste të mëdha të zhvillohen në sallën gjyqësore digjitale në Idrizov. Ai përshëndeti vendimin e gjykatëses Daniela Dimovska që gjykimi i rastit aditiv të zhvillohet në këtë sallë. Pandov tha se bëhet fjalë për një sallë gjyqi europiane e cila meriton të përdoret shumë më shpesh dhe u bëri thirrje të gjithë gjykatësve ta përdorin atë për raste më të mëdha, përfshirë edhe rastin e zjarrit në diskotekën Puls në Koçan. Kjo sallë gjyqi u ndërtua në vitin 2020. Gjykimi i parë u mbajt 2 vjet më vonë, në vitin 2022, dhe që atëherë, për fat të keq deri më sot, kjo sallë gjyqi ka qenë në zbrazët. Kjo sallë gjyqi është nën drejtorinë e zbatimit të sanksioneve, por para se gjithash të Republikës së Maqedonisë. Nuk e di sa herë keni pasur mundësinë ta shihni sallën e gjyqit. Kjo është një sallë gjyqi evropiane dhe meriton të përdoret shumë më shpesh. Pandov njoftoi se deri në fund të vitit ose në fillim të vitit të ardhshëm do të fillojë ndërtimi i fazës së 2 të burgut të Idrizovës. Gjelbërimi që shihni 50 metra nga vetë salla e gjyqit është menduar për ndërtimin e fazës së 2 të burgut të Idrizovës, i cili shpresoj sinqerisht se do të fillojë deri në fund të vitit, nëse jo në fillim të vitit të ardhshëm. Qendra e paraburgimit do të vendoset atje, do të ketë 420 shtetër për 420 njerëz të dyshuar. Do të jetë ideale për të gjitha gjykimet e tjera, jo vetëm gjykime të mëdha, por edhe gjykime më të vogla. Duke folur për çështjen e Koçanit, Pandov tha se shpreson që gjykimi për këtë çështje të zhvillohet në këtë sallë. Lidhur me këtë po i drejtohem të gjithëve, si një thirrje për çdo gjykatës. Nuk e di kush do të jetë gjykatësi në këtë rast, por besoj sinqerisht se kjo do të ndodhë këtu, tha Pandov. Deputetët e Kuvendit të Kosovës kanë dështuar edhe këtë të ejte për herë të 23 radhazit të konstituojnë përbërjen e 9 parlamentare të dalë nga zgjedhjet e shkurtit. Dështimi për ta bërë Kuvendin e ri ka zhytur vendin në një ngërç politik duke lënë atë edhe pa qeveri të re kur kanë kaluar më shumë se 3 muaj nga mbajtja e zgjedhjeve. Të ejtën, ligjbërësit refuzuan për 13 herë rresht ta formonin një komision për mbikëqyrjen e një votimi të fshehtë për kreun e ri të organit ligjvënës. Çështja e votimit të fshehtë që u propozua me 1 maj nga kryesuesi i seancës Avni Dehari pasi e propozuara e lëvizjes vetëvendosja për kryetaret të Kuvendit Albulena Axhiu, nuk arriti në disa votime të merrte 61 votat e nevojshme për të konfirmuar në post. Është dërguar në gjykatën kushtetuese të Kosovës nga partitë që në legjislaturën e kaluar ishin në opozit. Seanca konstituive do të vazhdojë të shtunën e 31 majit. I dërguari speciali SBA-ve Steve Veldkov ka paraqitur një propozim të ri për një anpushim 60 ditor në rripin e Gazës, i cili përfshin lirimin e 10 pengjeve sipas mediave izraelite. Sipas propozimit të ri, pengjet do të lirohen në 2 grupe brenda 1 jave, raportojnë disa media. Hamasit i duhet të dorëzojë gjithashtu trupat e 18 të rëmbyrëve që ende mbahen në Gaza në këmbim të lirimit të palestinezëve nga burgjet izraelite. Anpushimi 2 mujor pritet të lehtësojë negociatat midis Izraelit dhe Hamasit për t'i dhënë fund konfliktit, i cili ka vazhduar për gati 20 muaj. Sipas këtij propozimi, nëse Izraeli dhe Hamasi arrin një marrëveshje, pengjet e mbetura të mbajtura në Gaza do të lirohen. Propozimi përcakton gjithashtu që shpërndarja e ndihmës në rripin e Gazës do të menaxhohet përsëri nga Kombet e Bashkuara dhe organizatat ndërkombëtare të ndihmës.
Sipas propozimit, ushtria izraelite do të tërhiqet në pozicionet që mbante para nisjes së ofenzivës së fundit në mars. Elon Musk nuk është më pjesë e administratës së Donald Trump. Miliarderi dhe themeluesi i kompanisë Tesla ka konfirmuar largimin nga roli këshillues në një nga agjencitë federale të krijuara nga vetë presidenti amerikan. Në një postim në rrjetet sociale, Musk falenderoi Trump për besimin që i dha me përfundimin e afatit tim të planifikuar si punonjës i posaçëm i qeverisë. Dua të falenderoj presidentin Trump për mundësinë që më dha për të reduktuar shpenzimet e kota. Misioni Doge do të forcohet gjithnjë më shumë duke u bërë pjesë e kulturës institucionale në të gjithë qeverinë, ka thënë ai. Njoftimi vjen një ditë pasi një media publikoi pjesë dhe një interviste në të cilën Musk kritikonte ligjin kryesor të agjendës së Trump, duke thënë se ishte i zhgënjyer me atë që presidenti e quante projekt ligji i madh e i bukur. Kjo ishte e gjitha për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë miru pafshim.